Shiko, jo, avokati përmeqen se mëkate sepse un kam qenë në avokat në disa çështje të cilat kam marrë edhe këto. Ke mbrojtur ndonjëherë një përdhunues? Jo, nuk absolutisht jo dhe nuk i mbroj. Është një parim im i ky avokatist që kam marrë këtë dhe nuk mbroj përdhunuesit dhe ata të cilët bëjnë prostitucion, nuk absolutisht jo. Domethënë nuk kam studio ligjore dhe asnjë nga kolegët e mi nuk kam mbrojtur, s'ka për të mbrojtur. Sepse është e vështirë. Domethënë ty japësh mbrojtje ligjore dhe nuk e di, domethënë të mundohesh të justifikosh rrethanat e dikujt që ne kemi mbrojtur, në këmbështrimin e një avokati. Aktualisht ne mbrojmë persona cilët kanë vrarë gratë ose kanë bërë vepër penale të kësaj natyre, sepse di çdo kusht në demokraci ka të drejtën e tij të mbrohet nga një avokat në një studio ligjore, sepse është e drejtë e tij, ashtu siç një mjek shëron një kriminal, ashtu edhe avokati ka të drejtën ta mbrojë. Problemi është ky, tani këtu kjo që ka ndodhur është një ngjarje në ato të cilat e ngrë shumë tensionin, do të thënë sensibilizon një shoqëri të gjithë, sepse janë dhuna seksuale në të mitur, për të mitur, është shumë sensibil, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në botë. Dhe duhet të theksoj një gjë, që Shqipëria ka masat më ekstreme për sa i përket dënimeve penale për këto llojeve trash penale. Pra që do të thotë, dënimet penale për sa i përket Kosovës dhe Shqipërisë janë të ndryshme. Unë kam të bëjmë një krahasim, me që kemi dhe zotin Berisha nga Kosova. Unë kam parë kodin penal të Kosovës, që jam natyrisht e njoh. Ata kanë ndryshe, ne themi marrëdhënie seksuale ose homoseksuale me të mitur. Kosova e ka sulm seksual. Pra, në paragrafin 5 parashikon, flas për kodin e Kosovës, parashikon dënimin nga 5 deri në 10 vjet. Ndërkohë që për të njëjtë edhe për penale për të mitur, në 14 vjeç, në Shqipëri parashikohet dënimi nga 5 deri në 15 vjet. Kur është në bashkëpunim, si në rastin konkret, parashikon 20 vjet. Pra, ky është maksimumi. Nuk mund ta dënosh me vrasje, sepse nuk ta lejon as konvent evropiane, pra ne e përshtasim kodin ton, kushtetutën dhe gjitha ligjet tona që të jenë në përputhje me standardet e konventës evropiane dhe të bashkimit evropian. Pra masa e dënimit është shumë i madhe. Tani ne duhet ta gjejmë zbatimi dhe monitorimi i tij është problematik. Si monitorimi, sepse ne kemi sa i kemi ndjekur ngjarjet, edhe çështjet e caktuara. Ne kemi sot persona të cilët unë kam thënë dhe vitin e kaluar kur kam qenë në televizion tjetër për sa i përket debatit të fierit e tjetër përdhunë. Kam thënë që duhet patjetër që policia e shtetit për personat të cilët i kanë kryer më parë të tilla vepra penale duhet t'i skedoj, ashtu siç ka dhe bota perëndimore. Këta duhet jenë persona që kryen dhunë seksuale, që kryen marrëdhënie seksuale me dhunë, pra ngasmime seksuale të tjera, duhet të skedohen dhe duhet të regjistrohen. Duhet të njihen nga policia e shtetit. Pra duhet jenë persona të cilët jenë të njohur, në kuptimin të njohur, jo se njësi si imazh, si fizik, por duhet të jenë të identifikuar në një database ku ata të kenë të jenë të kontrolluar dhe të mbikëqyr nga policia, nga organet lizbatuese. Duhet të jetë më ashpër gjykata me ta. Për masa lehtësuese siç do të kuptojmë gjë. Kur janë me kalimin e kohës në proces përfundojnë këtë ngjarje. Zakonisht gjykatat me këto raste kanë qenë shumë të rrepta. Por duhet të kuptojmë gjë, kur janë të mitur, dënimi i të mitur nuk është njësoj sa dënimi i të në kur janë të mitur sepse, edhe autorët sepse dhe edhe kur kryen një vrasje një i mitur dënohet me gjysmën, nuk dënohet burgim përjetshëm siç e ka një i rritur. Pra, duhet të kuptojmë rast pas rasti si dënohen këta persona. Problemi tjetër është që ka raste të cilat mundet edhe të jenë të evitueshme. Sepse jenë të evitueshme sepse ka shumë raste kur shkojnë në komisariat vajza, gra, minorene dhe kryejnë kallëzime penale dhe policia nuk i merr seriozisht. Pra, përdorin edhe një mënyrë tjetër. Mua më ka ndodhur një rast që dikë kanë shtypur dhe kur shkoi prokurori tha, do pyet se mos ka qenë prostitut në rrugë. Më kupton tani ku arrin niveli i gjykimit i shoqërisë tonë. Në rrugë shtypen, nuk ka problem. Prandaj ajo nuk ishte e tillë, por them edhe sikur të ishte. Pra them që gjykimi që kemi ne mbi veprat penale, të cilat janë shumë të rënda, është shumë për të lënë për të dëshiruar. Edhe fakti që kanë dalë ata qytetarë i mitur, pragu i moshës për raporte seksuale me konsensus. I mitur quhet 18 vjeç. Pra
Për kodin penal është 14, për deri sa, për deri sa është në moshën në 16 vjeç, në 14 vjeç, është akoma më rënd. Pra, si thon asaj, vepra penale, klasifikimi i veprës penale bëhet akoma më i rënd kur është në moshë akoma më të mitur, siç ishte rasti i Kosovës. Po për të klasifikuar, domethënë i mitur apo i rritur, i vetëdijshëm dhe i përgjegjshëm. Në kodin penal, kodin ton penal janë të klasifikuar kur është 16 deri në 18 vjeç dhe kur është 14 deri në 16 vjeç. Ta gjoj pak si